E, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje gjithve. E, përshëndetje. I flokëve. Bravo, përshëndetje. Soni, sante ke shkëlqy, jashtë zakonisht. Edhe Sinani. Por Sinani tash. Është energjia Sinani që më bën të shkëlqej. Sinan, ka lindi ideja për duetin. Gjë pas e them, ka lindi ideja për duetin, për duetin. Duet ku shkruash një këngë, kish një potpuri në fakt. Por e sjellur jashtë zakonisht bukur nga një kompozitor shumë i njohur në Shqipëri. Gramos Kozeli. Ka qenë ideja ime edhe Sonit, në fakt, më shumë e Sonit. Pasi në këto potpurit që bëhen zakonisht në programet e TV3, jemi mësuar të shohim si çdo të Soni, por në fakt edhe unë jam i atij mendimi edhe gjithë kolegëve, jemi mësuar duke parë potpurit të njëjta në fakt. Dhe në ke popullore sidomos Devja Tupan në të gjitha potpurit, Lulia në çdo këngë, kështu që këtë herë menduam të bëjmë diçka ndryshe. Në fakt Soni preferoi, meqense këngët e mia ndër vite disa më të bukura të themi ashtu të mia, ti si në version pak më modern, kjo nuk mund të ndryshe pasi ishte vetë artistja e cila performon ke këto këngë, Soni Malaj, që përpunën e skenës që thes apo e do që skenën nuk kemi shflasim, shumë sinqerisht, edhe shumë e sinqert kjo, pa dash të bëj furshe lajka, është artistja e vetë me unike e cila performon dhe valzon në një mënyrë të jashtë zakonshme, për mendimin tim nuk ka asnjë ndryshim me kategorinë e Jennifer Lopez apo të këngëtarëve që e djegin skenën. Jo, kjo që them unë nuk mund të jetë gënjeshtër pasi publiku i ka pasur gjithë performancat e saj, edhe ne janë të dukshme. Kështu që unë e kam mikesh ka shumë vite, kam bashkëpunuar shumë vite ndër vite me të, turnet, koncertet tona, bashkëpunimi i jon, kemi sjell një nga perlat e muzikës folko-ballkanike ndër vite, shukarien që këndojnë me vite me radhë. Të gjithë këngëtarët kemi pas një kolazh me këngë popullore të sjellur në version modern para 20 vitesh. House-i dhe muzika folke e argjëruar me house-in dhe popin është bërë nga ne para 20 vitesh. Fola pak tepër për kështu që fjala për kolegen. Ua, Soni! Slajgjë ma tonë! Soni, qka po konsumon që i pëmanë këtë mosh 18 vjeqare? Ti si që të monë? Din të marrë direkt atë, më të mirën. Dijet, unë e frekventoj... është e vërtet, sepse unë jam ka në organizatori i ditëlindjes 18. Edhe ashtu kam betë, Soni 18, nuk... Po që so vjetë mami në bendë kështu e njejta. Vesh që po vjenë duke u bo aqë ma e mirë edhe ma e re, që është me ty? Po sekretin, po atë bedojmë edhe ne. Unë bëj balesër për ditë, kërcim, mbaj shumë regjim mushimor, tepër, kështu që... Artistja që erdhi ora 10 e darkës nuk ka kompromis me Soni Malaj. Në orën 10 e darkës aja ka një regjim të jashtë zakonshëm, si në repartë të shtarakt, në 10 flegjum, në orën 7 në gjithit, mos tem në 6 është zgjuar. Ka një regjim të frikshëm e vetëmja. Soni, kështu për kujdes për lukin, Soni? Dua të falenderoj shumë Mina Fashion, e kanë bërë renkas sot këtë veshën dhe ishin këshu që që të bëjmë diçka që ti dukesh bukur, të dukesh elegante, më të njëtë nko të tjapja të sensualitetin për të që unë ta shpallos në skenë, se dhije që unë kërcej shumë edhe më duhet diçka që ta kemë edhe të kolajt. Këshu që Mina Fashion i falinderoj shumë edhe Ylkas Glam për flokët, për grimin, edhe Sinani që më në fund, nga që ja kam qarë kokën, nuk ka bërë një këngë, po ka bërë, sa kemi bërë, 6-7? Kurse përduken ti me të jashtë zakonshme është përkujdesur stilistja më e madhe në Shqiptari, gruaja ime. Kjo është ndërë. Po, nuk është stiliste, po për humor, por ajo më të vërtet. Preferoj tisha. Ok, qa presim për juve në vitin 2023? Që të bëhet super hit. Kjo është bëhet hit në këto momente. Dhe ta djegim në çdo koncert ku janë shqiptarët në gjithë botën. Kaq. Mesazh juaj për vitin 2023. Vetëm shëndet. Unë nuk dua asgjë tjetër nga 2023-shi. Nuk dua sinqerisht, nuk dua as pare, as famë, as karrierë. Zero. Unë dua vetëm të kem shëndet. Këtë ja uroj gjithë shqiptarëve me gjithë zemër. Shëndeti plan i parë. Mesazh juaj për Për gjithë shqiptarët, më them, normalisht është shëndet absolutisht, sepse kur kaluam
pjesën e vështirë të, të pandemisë, koronavirusi, u pa domethënë që njerëzit patjetër pa shëndet nuk bëhet edhe pa shëndeti mendor mbi të gjitha. Edhe jo, ndërsa unë do t'i uroja sa më shumë para, sepse janë rritur çmimet jashtëmase të drejtën, kështu që do t'i uroja para edhe dashuri, sa më shumë dashuri, sepse dashuria shëron çdo gjë. Për mua, unë si kthem të katot balada vetmia. Ua, wow, është ndërtja mesin e juaj, na e keni shu sante skenën, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit juve. Ja pra jena sot këtu me të madhin Lavin. Lavi, gjdo herë ku t'je ti në skenë e kallë skenë, edhe sonde e ke kallë. Faleminderit shumë. Menoj që publiku është ai që jam unë zjarë Lavi, tani Lavi kallë dhe e kallë bromi. Lavi, sot ke performu dy kongë, apo tri kongë, sepse ka jam rrëthlu Lavi, Lavi, Lavi. Lab me motrën dhe me Shkurt e Gashin. Shkurtja na tha për idejen se çu shka ndodh. Unë po të foli tash me motrën. Ideja me Sarandrën kam pas një duet edhe me Andrejnën, por bashkë nuk kemi pas. Unë me Sarandrën në qysh 95 unë kemi dalë bashkë në skem. Para e ka pas fatin tjetër jetën në Gërbet. Dhe unë ideja ishte të i thash Krishnikut një tekst që motra vëllau, për shkak që çdo shqiptar, thuaj se çdo familje ka nga një antar në Gërbet, thash me bë tekstin e tillë që shembull vëllau Kosovë, motra në diaspor, e diçka për Kosovë, për Shqipëri, tekstin qysh e shtetë, se është tepër i mirë, edhe besoj që ka më u dëgju, edhe e vlerëshëm publiku vetë, për me këndu Saranda, dhe në mendoj që e dini që këndu, si dhe më Saranda, ka qenë dhe është një këngëtare e mirë fillë, por ndryshe edhe nësot karriera, Saranda mbjetët me një zotë kristallit. Lab, që o kanë viti 2022 për ti? Unë e menoj që kur kam lindën, një nëzu prindë shumë edhe ata të rrejti familjarë, por Labi që ka lindë në atë kohë. Por që unë e më gëzu një vitit, mjë gëzu, ka qenë viti 2022. Sinqerisht e keni pa, gjitha ndejë në përmbramje, jashtëzakonisht full me publik, publiku nuk më ka tratu dhe pse unë ndështaj nuk e kam neglizhu, por kur isha pak me disa punë të tjera që i dinin, jam parlamenta ndej këndej, e kam pas lëm vetën anash, pak karrierën anash, por publikun jo, sepse unë prapë se prapë kom dalë në skenë dhe kom dëshmu që unë jam vetë publiku, s'kom dash kur nuk kom shqit men, jam Labi, jam Ylli, jam artisti, ma dhe kështu, po vetë publiku kom dash gjithar me dhe maksimumin për ta, zata vim për neve, si artista ose si këngëtar në skenë. Po viti 2022 ka qenë tepër i suksesshëm. I keni në Instagram, çdo kush që keni mundësi me i pa, koncertet e mia dhënë me publik të jashtëzakonshëm. Edhe sezona, por edhe deri në fund viti po duket se është tepër mirë, kam koncerte jashtë, tani jam në Amerikë për vitri e kështu me radhë. Lab, dëshira jota apo mesazhe jot për gjithë dëgjuesit dhe shiqësit tan për vitin 2023. Për vitin 2023 me fol shumë dhe me thonë urim, urim bona se ata politikanë që kanë thonë që edhe 15 vjet për liberalizim vizat dhe nuk bo prallë kjo punë, se u dëshmu që vizat nuk varen prej liberalizim vizat nuk varen prej aktorëve politikë të Kosovës, domethënë as prej kryeministit tanishëm, zot Kurti, as prej atyre që kanë qenë para tij, po varen prej Bruxellit. Vjekjet që janë zhgënju popullit shumë, po me zhe atë, jemi popullit që nuk dorëzohemi, shpesë që kjo vit i arshëm, edhe pse ka krizë globale, ta kalujmë disi, e të ketë suksese për shqiptarës si këtu ku jetëm në troje tonë, si për ata që kemë pjesë morë. Urime. Lavi, ishte knatësi, ti jesh pjesë e jonë. Në ndenë, zjashtu. Ja pra të dashur mi e që po shkojmë pikëshyrë mi edhe këngëtarë që ka do të intervistojmë që ta shti, po kush është Leta? Përshëndetje. Është një interviste pa pritur, po gjana spontane ndodhin shumë a mirë. Po, e vërtit. Mirë, fantazi, si çdoherë, xhimit i uroj më të mirën. Janë ndër producentat më të mirë dhe më besnik që unë kam punuar deri më sot me ta. Kënaqësi për neve të jesh pjesë jona, sepse pas pak, pas intervjimit tonë, do me thonë do të bëjnë adhe një intervjist jetër jashtë, kështu që po të lëna rahat se jeju të prit me do në skenë. Për Luki, kusho për kujdes sot?
Nuk dëgjova. Për lukjen, kusho për kujdesat, për fustanin. Ah, faleminderit. Për fustanin, mi mos kadria i Suarek, edhe për make-upin tim, lendita Alçani Suarek, flokt i kam vetë mija gjithmonë, kështu që i perfekt jam. Oshë, gratësit jesh me ty, seriozisht. Urime vitin e ri e shime pas pak. Urime dhe juve. Ku tjetër bisedime tjera janë me Mikeshën teme, që ka qëkoj i delë për para, e qështë të kam zemrushe? Jo, jo, a je mirë. Yes, super. E, qështë në të kalu, Lori po shumë që po shkëlqen gjithë të herë tjetë dhe me, edhe me trenerë ka në Kosovë që i thojmë ne, ose me tuta Tiranës që gjithë të herë do kësh bukur. Mos, o skuqa, faleminderit, edhe si kur ta dija që do më ditë në një surprisë si kjo thash, ajtë vishem pak ma mirë, trenerë ko po pak ma interesante, ke përësishë? Si ku me ditë. Ne edhe, edhe në Durrës ku takohemi ti do kësh bukur, sepse gjithë njerëzit e... Kudo që shkojmë, kudo që takohemi ne, sepse kjo vlenë për gjithë dëgjusit tonë, ne jena miqë të vjetër edhe dalmi pim kafe, rrim edhe diskutojmë edhe për kësi gjana. Kështu që është nderë për mu që t'jem pjesë e jona. Faleminderit, sinqerisht është, është një ndjenjë shumë e veçantë që t'jem sot në këtë, do të thosha xhirim ose organizimi i artistave më të mirë dhe shumë i madh si organizim i Xhimit, kështu që e falenderoj që na ka ftuar. Un kam një potpuri me Krenarin. Me Krenarin diqysh jo vetëm që kam shok të mirë dhe koleg shumë të mirë, po vokalet na shkojnë goxha mirë dhe prandaj si vjet menduam që të bëjmë dy potpuri një. Po kuj si shkojnë mirë me Krenarin potpurit bre? I ka shku Adelina Ismailit dhe s'vi shkojnë Lori. Atëhere, ju lat që të sohi, të abjentohi, nese, onë e bërtas shumë. Otere, do shumë se qëfar duke do të na i bësh sot, se gjithë herë të ne, gjdo herë ku shkojmë na për gjirimet viti 3, që jena, që shumë vite jena bashkë dhe takohemi, atere, gjdo herë ti vjen me një rësi edhe me një sharmë shumë të mirë. Shpresoj që dhe si vjetë jetë e një ta gjë. Sa po e përfundoj Leta këngën e saj, duhet, hajdi Leta, hajdi. Zdo t'na ik një sante. Për shëndetje Leta, qësh jene? Mirë, faleminderit, si jeni ju? Qësh jene t'u kalu sante? Shumë mirë. Gjanat e bukra ndodhin aty ku njerëzit janë të mirë. E jo sante i dhatë shumë nur emisionit ton për arsye se e keni call skena. Faleminderit shumë për këto fjallë të mira që po na i thoni, neve gjithmona motivon njerëzit kur thojnë fjallë të mira, se gjithmonë jeni ju ata që i vlerësoni gjanat e cilat na i bojmë. Nga lindi ideja për me bashkëpunu ju dy? Na që shmati, nuk është përpëri edhe maha e parë, kemi edhe përpëri mahere që i kena bashkëpunim, ndërsa këtë përpëri na ka ja producenti Xhimit, cilin valenderojmë shumë, edhe kena kënu me shumë dëshirë, shpresoj që i kanë në të qikur video. Qa presimi prej Letës në vitin 2023? Inshallah mas pore e kemi shëndetin, shumë këngë të mira, shumë këngë të reja, për adhurus të mesi gjithmonë, as njëherë nuk do t'i zhgënjej, une nuk do ndalë në korë duke punu edhe duke edha maksimumin për i vetës. Mesazhet për vitin 2023? Inshallah mas pore e kemi shëndetin, gjithë mërgjimtarve ku dhe që janë, i oroj këtë vitin e ri, sholla këtëve që belojmë, viti e jarë shumë nga vjenë me gjona matë bukrë, matë mira, matë reja kështë. Që shka qenë viti 2022 për Leta? Ka qenë shumë i mirë, kemi pas dasmat, falë zotit pandemija veç u largu, edhe i sholla, si thoi me një fjalë, nuk nga vjenë më harru, edhe gjithë se nuk kanë mirë, i sholla veç edhe ma mirë, të në herët. Knaci për neve t'jesh pjesë e jona, sante për shkëlqen e mesajët për fund. Ishala gjithë njerëzit kanë shëndetin, se pa pas shëndet nuk na duhet as i gjatë jetër. Kur e ki shëndetin i ki gjitha,
Po s'pa të shëndet, nuk i asi gjati e të njët. Ishala gjithat mirat për ata që më ndjekin edhe që e dojnë letën edhe që e më ndëgjojnë në këto momente. Ja pra jena sot me yllin, e ylli është yll, vërtet yll, yll. Faleminderit. Yll dhe mesazhet për vitin 2023. Atëherë mesazhi im për vitin 2023, urime pikë pari 2023-shi. Inshallah edhe në Zot i kemi shëndetin, e gjitha të mirat, pare pse jo, punojmë sa më shumë. Çfarë presin adhuruesit tuaj për për yllit në vitin 2023? Po, shpresoj do të ketë projektit gjatë pranverës, verës. Ndoshtë këtë edhe bashkëpunime, po të shohim se çka do bëjmë. Jemi tash viti i ri, ta përfundojmë pastaj. Yli është skeptik, s'do më na zbulu. Faleminderit ty, ishte kënaqësi që ishte pjesë e jona. Faleminderit shumë, punë marr. Hajde, kalofshi mirë. Atëherë kush do të vjen këngëtari tjetër? Jena me të madhën këngëtarën që çdo herë kush kanë e kallë skenën. Faleminderit shumë, faleminderit. Si ti jesh pjesë e jona sonte, çështje të kalu? Gjithashtu kënaqësia është e imja, shumë bukur, shumë mirë. Po dukesh tamam yll. Faleminderit shumë. Edhe bashkëpunimin me yllin. Me yllin, kështu që u dash me bëdha një veshje kështu si soi. Kënaqësi. Kanale që më të vërtetë du shumë edhe është e pëlqyeshme për gjithëve, edhe i përshtatet këngës. S'ka njeri që është qip folse dhe që nuk i pëlqen kjo veshje, kështu që yll po do kështu që për kujdes për fustanin, për duke në son, tane son. Një falinderim i veçan shkon për Shema Sahitin, edhe me thonë të drejtin që ma ka bo fustanin për një dit, është shumë e çuditshme, për një dit ma ka bo fustanin, ka nejtë tonë natën zgjut, edhe sot që po e vesh këtë fustan. Po të banë drit. Falenderoj nga zemra. Qysh ka qenë vera për ty si vjet? Më të vërtit ka qenë shumë e mirë. Jam së bashku dhe më thanë me vajzën, me djalin, kemi një grupë shumë të mirë, edhe gjdo kun që kemi shku, kemi kaluja zakonisht mirë, sepse mundohemi me dhënë maksimumin, e duam këtë punë me shpirt, e me zemër, kështu që edhe gjdo kun ku kemi shku jenë datë knaqën, mundohemi mu bë pjesë asaj dasme, familiarizohemi me ata njerëz, kështu që çdo herë suksesi është normal. Është kënaqësi kur i shef fëmijët të kënu bashkë me ty. Më të vërtet është shumë kënaqësi. Jam shumë e lumtur që i kam krah dy fëmijët e mi, edhe më të vërtet jam edhe më e lumtur se po pëlqejnë prit gjithve. Domethënë po i dojnë fëmijët e mi, po i dojnë skena, po i dojnë njerëzit, po i vlerësojnë lart. Kjo është më e rëndësishmja për mua. Nuk du të flasë shumë, sepse djalin tanë e kam shok edhe është një djali jashtëzakonisht shumë i mirë, e lashtë zoti, komplimente për ty dhe për familjen tanë, mesazhet për vitin 2023. Përshëndetje për gjithë shqiptarët, ku do që janë, dashtë zoti këtë vit të jetë një vit më i mbarë se këto vite që po e ilë në pasë, juroj shëndet, juroj fatë, lumëturi, mbarësi, juroj shumë dashnin familjet të tyre, gëzuar viti 2023. Duar, hajde në Shqiponia, bajna bashk, bravo! Tash, dikush e kryti performancën e ti, ose të saj, nuk e di, po duke si zo mashkulli, po ta prismi se kush do t'na vjen. Ajna... Po Zili po më duket? Hajde Zili. He, përshëndetje Zili, qysh je, a je mirë? Këto cilin, këto këngëtarë që cilin, ajte pa që ka nga bojë neve. A mojna mësu gjithë me atmosfera, me senë të cilin. Unë thash mësot të mi ly parët nga përgjepat ka parit. Përshëndetje. Përshëndetje për juve. Qysh ishte një performancë e mirë? Shumë mirë, edhe skena shumë e mirë më ka pëlqy. Publiku të rritën mirë sepse kina bo një një publik mikse dhe i na mundu me bo diçka interesant pësirej viteve tjera, do me thonë prej viteve të kalume. Po, shumë mirë. Planet, që shokon zilin vitin 2022, që shokon kjo verë, e di që me dasme, po të rego ma mirë veti? Po, një verë e mirë, okon e sukseshme, në përdorë ma vetë që shetë përdo të, kem kalu mirë, e në pizotit kanë kalu mirë edhe dasmurët, janë do të knaqë, që kjo ma më rëndësi, se mos më do të knaqë në kështë një dhëmë përët. Bravo. Amo, mirë, kem kalu për gjithësi krejtë. Hajde, qa presin adhuruste të zilit për vitin 2023? Presin kanë të reja, projekte të reja, me argëtu si gjithë dhe herë që ju këna sildi shka të rejtë.
dhe më knaq. Nuk është thonë kot sepse gjanat e bukra ndodhin të ne, e të këne gjanat e mira janë ata festive, sepse duke dhuru në busqeshje edhe në kanalet juve, përmes kanaleve televizive në afrom shpit juve. Planet e cili është mesajë jëtë për vitin 2023? Si shderëm, mesaj pozitiv, inshallah, në ne kemë shëndetin dhe në aprif të mbara për gjithësi krejtve. Punë të mirë, punë të hajrit, edhe juve suksese, e urime viti 2023, inshallah, alo më i mirë se vite që kemi lënë pas. Oke, okay, faleminderit, është knasi kur intervistoj njerëzit me vlera. Faleminderit, hey, shifë me. Përshëndetje Fjolla, qysh je? Qysh kalove Fjolla gjatë një shumë? Mirë shumë, fantastik, shumë mirë. Fjolla, planet e tua për qysh ka qenë vera si vjet për Fjollën? Vera si vjet u kanë të darës, masi të na, në Kosovë, projekte të reja, shpresoj në vitin 2023 që ka me pasë edhe ma shumë projekte, si kjo është hera parë për mu, shpresoj në vazhdim mos më nalë. Oke, okay, bravo. Planet e Fjollës për vitin 2023, a ka nëjë plan të veçanta, po janë dasma? Dasma, projekte. Mesazhi jot për vitin 2023 për gjithë dëgjuesit tan. Mesazhi jam, qofni vetë sa më i mbarë, sa më i mirë. Ju uroj gjithëve suksese. Shihemi vitin 2023 sepse ve pak minuta na ndajnë. Okej. Urime gjithëve. Faleminderit. Ja pra edhe Fjolla e përfundoi performancën e saj, tash jemi me këngëtarin e radhës, edhe pse nuk e di kush do të jetë. Po kush dhe që t'na vjen këto, le t'na vjen. Atëre, gjithë dëgjuesve tonë ju baj me dije sepse diçka e bukur po vjen, e kur t'vjen s'ken, ajo gjithë mon le sharmin e saj, duke t'regu sepse ka shkoj unë, ato e sha. Po kush tjetër mundet më kanë kjo, për pos kumri e biba. E, përshëndetje kumri e. Kur intervistoj meqt, për mu është një falënderim i veçantë, sepse gjanat e veçantë a ndodhin vendin e veçantë, edhe në datën e veçantë, sepse është në primi më të modeve. Qysh ka qenë kumri viti 2022 për ty? Viti 2022 ka qenë shumë mirë, në sezon të verës perfekt, si gjë herë që e kam të ngarkuar gushtin, kërrikën gusht, mirë kam kalu, besoj që edhe dasmorët janë dalë të knaqën me mu, A ka mendu në herë kumëria edhe në diskotekë me kënu, se jo vish dasma. Zakonisht në darsma, une vish për darsma jam. E, jo beqare, beqaresha, më se ndroni, sepse kumëri e biba, ndasëm të valaj e kace, jam kënë edhe ndasëm të emë. Mesajë jëtë për vitin e ri e cili do t'ishtë? Mesajë jim për vitin 2023 do t'ishtë që gjithë shqiptare, ka dojë që janë, t'yroj nëse pari shëndet, lumturi dhe fat çdo njerit, si në Kosovë, si në diasporë, si gjithë botën, për gjithë dhe qiparët. Qire sa politike, ka dhe diasporë nuk e leba e për men. Pa diasporë nuk imi asgjë. Po, qka presin adhuruset e tu në vitin 2023? Do presin këngë të reja, bashkëpunime të reja, me kolegë të ri, me kolegë të mitë të Rizajas, Maqedonia. Mosu ban lokaliste. Jo. Okej, okay, ndër për mu ti është pjesë jam. Ndër të shumë. Zuar vitin e ri. Shifemi. Atëherë kotë të thamë sepse sonte do të kena natën ma speciale. Nuk di, më duke do t'jene edhe njerëzit ma fotlim ata që do t'intervistoj unë, apo ata që janë pjesë jemi, apo unë që janë pjesë tyre. Nuk e di, ato më vardhët ti pysmi, tash se kush do t'vjen. Ndukët arbënor e pat emrin, edhe pse i rinë s'ken, po pëta presmi se kush do t'vjen. Allah, i arbënori. Përshëndetje, qysh i arbënori. A je mirë. Qysh ishte vera për arbënori? Vera më përgjësi e mirë, e mirë. O kona për krejta o për mu e mirë. Ja kena bo vizmetin punën që thunë, edhe tani peq suksesi vjen ka tani. E planet e arbënorit për vitin 2023? Planet për vitin 2023 janë punë sa ma shumë, punë edhe punë. I kam dhe një 2-3 projekte tjera, po kësmet me gradualisht me kalimin e kohës,
Ok, mesajet jëtë për vitin 2023. Mesajet për 2023 është me uru kërejve shqiptarve vitin e ri, edhe fat, lëmëturi e dashuri. Qajkë dhe soja. Atëhere, ku ka ma mirë se ku në ndurojnë këto njerës pozitivitet? Më vjen mirë arpënar, urime vitin ri e shife me. Përshëndetja, mështë. Ajni mirë, që si kalovë. Ajni mirë. Që mirë, ju. Urime vitin e ri. Urime dhe juve gjithat mirat. Qysh... Me shumë suksese gjithat mirat. Qysh ishte viti 2022 për... Ka qenë një vit shumë i ngarkum, po shumë i mirë. Faktikisht se ka pas dasma mjaft. Po më do këtu punën tu dasmat e pandemis edhe u ngarku viti 2022. Po mirë, do më thonë, fatmirësisht, shnetin e patëm, edhe kalum që është mas miri, ku i kena dhënë fjallë njëzve, e kërtu me faqet borë që është të jëna, edhe gjithë shka... Mesajët për vitin 2023. Uroj shëndet mas pare, e sukseset gjitha të mirat e kësaj bote, inshallah, vitin ashëm, edhe stabilizohet që kësë datë, që jena ngarku me lojme me qëtu, në ashtë ta viti në ashtë mos kena. Kse debot është... Zotin, faleminderit, shukri, ishte knatësi për mu të manë një intervjist, shemi, urime viti 2000. Mira, faleminderit shumë. Po, kusht tjetër në vjen tash për pos, Edona cila ka kalë skenën. Hajde Edona, për shëndetje. Qështë Edona? Mirë, faleminderit. Qysh ka qenë performanca jote, qysh ka i tash? Ishte fantastike, me një skenë të mrekullueshme, atmosferë e papërshkrueshme. Faleminderit shumë për ftesën. Ju jeni ata që jepni nur skenës tonë, sepse pa juve edhe na nuk kishmi shumë më kanë. Këta që jena sot këtu, po fal juve dhe fal njerëzve dhe fal publikut që na ndjekin çdo moment, atë na jena këtu. Qysh ka shku Vera 2022 për ty? Vera ishte mjaft e angazhuar. Kemi pasur hënge të ndryshme, familjare, mirë. Faleminderit Zotit, u kanë shumë mirë, me ngarkesa të mëdha, po me një përfundim shumë të mirë. Planet e tua për vitin 2023? Tash vetëm jem të realizu planet, i kem tash gjirimet e fund vitit, i kem unë për veti personalisht, i kam 3 projekte, edhe po presim tash të, ti përfundojmë gjirimet, mandena për vitin e ri, ndoshta noj surprizë tjetër nuk e di. Bravo, do është knasi për neve, cëllë është mesajët për vitin 2023? Mesajë jem është poqe, sa ma shumë poqe, shëndet poqe, gjithmonë, edhe dueni sa ma shumë njëni tjetërin, edhe ndëgjoni muzikën, mos e shqyqoni, vetëm ndëgjoni muzikën. Faleminderit, është knasi e jone, ati marrë një intervjist njerëzit yje, unë i që thamë gjithë njerëzve yje. Faleminderit juve, suksese. Ja pra tash jena të një person i cili ik gjithëherë kameras e ajo është Dani. Dan qysh je? Mirë Dani. Qysh po kalon? Shumë bukur. Qysh o kanë Vera për vitin 2022 për ty? Si çdo herë më mirë. Okej. Okay. Mesazhi jetë për vitin 2023? Ju uroj shqiptarëve të gjithë festën, inshallah votin tjetër gjithë më mirë. Okej, okay, s'po të marrë më shumë kohë, e di që je sot në stres sepse vajza jote do të më kënon. Okej, okay, e dira, da o zemrën, shihemi, hajdeni! Hajde! Për shëndetje, dikush po kalzon foto, e dikush po kalzon që ka bo. Për shëndetje, ma të mirë. Shihemi, mirë për një të. Që shkoj performansa juve? Perfekt, perfekt. Ma mirë shënoshma. Ju veti ashtu po vëtë veti ma ndryshe, mesajit për vitin 2023. Lumëturi, shnet, sukses, krejt mira. Lumëturi, paq në gjithë botën dhe... Ska desh me dalë në kamerë, kur i kam thonë në maherët, ja pra të zuna që të ashtë. Isha i angazhu me do angazhim e tjera, ta shë s'ka problem. Qështë ishte viti 2022 për... Shumë mirë, perfekt. Vitin 2023, shka presmi? Gjithë shka ma mirë se vitin 2022. He, qështë jene? Mirë, shumë. Mirë, super. Qështë jene të kalu? Mirë, perfekt. Ardiana, i kom prej flokë mirë, sëse. Po të rejnë mirë drejëllë. Oh, ma. Qështë jene të kalu? Mirë, super.
Pas pak e kena intervistën, vish pak që tash t'jipi u shoqini në stres, sepse skena tash për pak për juve, kështu që do t'jeti shka mirë. Besoj që do t'jeti shka mirë. Gjithëshysh. Ok, na vjen mirë. Gjithashtu falenderit. Të dashur miq, ja pra jena në këto momente ndrimin e motmoteve me produksionin Zimi dhe me njerëzit më të famshëm të estradës. Po kush tjetër është kur kush kret yjet e estradës i kena mbledh më një vend, a ka ma mirë se të festosh, të busqeshësh dhe të dhurosh më shumë pozitivitet me njerëzit që i dën estrada jonë. Dhe me thonë, kjo është ajo që me një përmbyllit vogël, urime viti 2023, fat, begati dhe lumturi për gjithë shpite juaja, ku do që jeni, ne në përmes ekraneve televizive, vina të kjo dhe vesojna së bashku. Gëzuar! Ja pra në këto momente edhe një këngëtar për na vjen, ajo është Musli Kuqi. Për shëndetje Musli! Përshëndetje, mirë, ju? Qysh ishte performanca jote Musli? Shumë mirë, gjithçka shkoi perfekt, bashkë që kemi mendu gjithçka mirë. Musli, edhe pse pak orë në ndajnë për vitit të vindrimit motmoteve, cili është mesajë ytë kyç për gjitha ta personat që në ndjekin sot në këto momente? Unë i përshëndet gjithë ata që në ndjekin, jërej gjitha të mirat, jërej sa ma shumë dashuri e suksese në vitin e arshëm, isha Allah shkon një vitin barë, bashkë që shkim qef na. Planet të tua për vitin 2023, qa presin adhuruse tu? Mendoj tash, mendoj një balat për vitin 2023, dikur ka viti, do më ka muj janar, me publiku edhe një balat, edhe tash keni mi pas mjaft bashkëpunime me potpuria me kolegët mi, edhe shpresoj që zot nalemi. A do të vish për mes ekraneve televizive të abashe dhe promovimin e baladës tash për mas viti 3, dhe me thonë janari, sepse janari na erdhë. Kështu që na të presmi edhe me bo promovimin e kongës tonë tjetër, s'pudojna me zbulu ma shumë, po veqëm të thamë që na jena këtu, ku do që t'jeshti na këtu në gjonë. Me shumë dëshirë, shifëmi ka fundi janari. Oke, okay, faleminderit, urime vitin 2023, shifëmi. Ja pra, të dashur miq, ne nuk lodhemi edhe pse orë kena punë, sepse puna është ajo që na mban neve e na përmes ekraneve televizive, ju dhurojna shumë pozitivitet dhe gjëra të mira. Po akoma mirë ku dhurosh pozitivitet, buzëqeshje dhe gëzim përmes ekranit televiziv me këtë yje të stradës tonë. Kjo është jona. Kjo është ajo e mira, do me thonë, që është shia mbitor, që do amin tash nga dal, kretë e strada jonë, ka një intervjist, ti vjedh mi ka pak edhe pse produksionit Zimi më ka thonë, ma ka të rjek vretjen, më ka thonë, mos i lodhë shumë pse na vim për skenë, por në pilodhi pak në skenë dhe pak ma skenë, kështu që është e mirë. E bukra ka një emër, a jemër i nana produksionit Zimi. Ja pra, nuk e di se kush e përfundoj, po më do këtë ke Albana dhe Enesi, i presim sepse keni ju duhet shumë i mirë. Hajde për shëndetje, valla jo këtë shikon, qështjene, qështë kalut gjatë performancës juve? Ne kalum shumë mirë dhe merdi mirë që organizimi ishte shumë korekt, sepse nuk në ra me prit, nuk kishim lodhje dhe stres. Une kam thonë që këngëtartë mësë milion me shku në shpe, sepse sante do të festojnë atë për shumë. Do të rina edhe jo më s'ka me ikë, se pas që tha dina për gutë vë ikëm, vë jo. E nësë qëshje? Mirë, faleminderit. Qësh ishte viti 2022 për ty? Vitë shumë i mirë, viti sukses shumë ka qenë. Shpresoj që vitet me radhë jenë edhe më të mira se 2022. Nga lindi ideja për baladën? Ne keshim një kongë shumë të bukën, një potpori shumë të mirë, por baladat është në vazhdim që do të vije. Unë e Nesi jemi kolegë të vjetër, jemi miqë të vjetër, kena bashkëno dhe herë tjera. E Nesi ka shkruajtur disa tekstet kongëve të mia, por në duet asnjëherë, kështu që ishte kismet këtë vit me të qenë bashkë. Është knatësi për mua t'ju marrë intervistë, mesazhi jot për vitin 2023. Vash zoti që vitin 2023 kemi më së pari shëndet, në gjithë botën të ketë pash, lumturi dhe harre. Edhe normal gjithë miqve, kolegëve, gjithë anë e kanë botës, ju dëshiroj suksese sa më të mëdha në vitin 2023.
Është kënaqësi për neve me këto urime shumë të mira. Faleminderit. Ndërsa unë urimi im do të ishte që mos të shohim asnjë fatkeqësi, asnjë problem, sidomos të shqiptarët, sepse ka ndodhur her pas here, edhe kësi lloj dramash nuk kena qejf me pa. Uroj të jetë një vit më i mirë viti tjetër, sa i përket punës, karrierës, çdo gjë është me punë, shpërblehesh, herë me ngritje, herë me zbritje, nuk është ndonjë problem shumë i madh. Me rëndësi është kemi shëndetin, familjet i kemi mirë dhe mos shohim keq në popullin shqiptar. Nuk do më të lëhon sot pa të vetë edhe një pyetje personale. Shumë mirë po dokesh, po kush o për kujdeset për lukin tuaj? E po ne në Prishtinë ka shumë për sa i përket flokëve dhe make-upit, sell makaci për fustanin, e kam bërë me porosi e këtyre të tjerë. Mund të shoh po dokësh ti yll. Faleminderit, faleminderit shumë. Kush na si për urime vitin 2023, shihemi apet prap produksionet. Me gëzuar të gjithëve. Faleminderit. Çysh je? Çysh ishte viti 2022? Viti më i mirë, prisme edhe viti 2023 më konë edhe më i mirë për këtë shqiptarët edhe për këtë diasporën. Sante nuk do të në performash, po do t'jesh mësafirë. A është ndërë për ty apo privilegjë? Është privilegjë edhe ndërë, normal knasia është e modhe edhe në një atmosferë të ngrët me produksionin zimi. Faleminderit për ftesën, pa kam emocione, po emocionet djekën bashkë me juve. Ju faleminderit. Mesazhet për vitin 2023. Gjithë shqiptarëve, krejt diasporës, mërgatës, uroj që viti 2023 të jetë një vit me plot shëndet, me plot suksese, edhe prishë shumë vite tjera me gjithë atë mirët. Faleminderit, atëherë ishte kënaqësia jona, me neve ishte burimi, akoma mirë ku të dhurojna shumë gjanat mira dhe gjanat bukra me ne gëzuar. Qia pra tash jena me këngëtarin e radhës është Ismail Kajtazi, për shëtëti Ismail, si e? Mirë, qështë ishte viti 2022 për Ismail? Shumë bukur. Shumë, kemi ka përzi shumë mirë. Qështë ishte performanca jote në skenë? Alhamdulillah, shumë mirë. Planet të tua për vitin 2023? Të këshim që përshkanë. Po mënim me senet bukra, po këshim që përshkanë mirë për mirë. Mesajët për vitin 2023, cili ishte? Do të përshkanë shumë senet matë bukra, se matë mira konve e që shumë. Oke, okay, faleminderit shumë. Për shëndetje, ja pra na do të marrëm edhe pak sekuenca, sepse qysh janë të kalu këta, kumrije, atët ju zuna qëtu. Po. E di që i regjia prej anës tjetër ka me më thonë, o, hek ma që ato piskenës, po s'ko shantë. Qysh jene? Mirë. Zili ku ka me e t'ka hup? Nuk vetëm të lypja ndollë krejt kompanija. He, policia lyp në zilin se ka hup. Pra Dafina e përfundoj këngën e saj. Përshëndetje Dafina. Përshëndetje. Qysh ke performanca jote? Ishte shumë bukur. Më pëlqeu shumë. Apo të pëlqen organizimi, gjithçka? Po, është gjithçka në rregull. Është kënaqësi për neve kur i kena gjithë ato yje të stradës tonë këtu. Për neve gjithashtu. Qysh ke vera 2022 për ty? Ka qenë e bukur. Planet e tua për vitin 2023? Kam shumë plane, kam shumë projekte, me këngë të bukra. Mesazhi jot për vitin e ri? Mesazhi im, të kemi shëndet, të jemi të lumtur, jetoni në paqe. Faleminderit, ja pra të dashur mirë që na këto momente i nati pëngu pak, po gjonat e mira ndodhin këto me neve. Ajte pasta mirë mi marë do sekuenca të gjithë këntarve ka pak. Po këtëna sante se dojnë atmosferë. Ta kalmi sante. Pra të dashur me që këtëna këtu fat lindin edhe anetën. Përshëndetje. Ka për e krytë ju kongën t'juve duhet. Qysh ishte organizimi, skena, gjithë shka për juve gjyshkoj? Gjithçka ishte shumë mirë, na ka pëlqyer shumë. Është rasti kur ju kënaqit e na, sepse na ke skenë kena ndresh për juve edhe për gjithë gjegjusit e televizionit tonë. Kështu që është kënaqësi, shihemi pas pak me intervistën tjetër. Mos ju marr shumë kohë. Mirë, falem. Bashkëpunimet e juaja, apo qysh ke viti 2022 për ty? Shumë i sukses, shumë mirë bashkëpunime të reja, mirë, super. Je, më na falë që e prishëm fatën, mesazhet për vitin 2023.
Mesazhi jam për vitin 2023, juroj gjithë kolegëve, kolegëve pat, gjitha të mirat, pa shëndet. Ok, ishte knasi për neve, kaloshin i dinë. Ja pra në të momente jena me Fatlindin edhe Anetën, për shëndetje. Për shëndetje. Për shëndetje. Jo, sot dëmdhini me një duet, apo? Po, e kemi një duet bashk me Fatlindin. Ka lindi ideja për me bo duet bashk? Ideja u konë qëshmë ati që na me pos një projekt bashk, edhe këna rritë dhe më thonë edhe ideja aty në studio dhe më thonë e stofit, edhe... Okay. Planet e juve për vitin 2023? Planet për vitin 2023 kena me bo kongë edhe tjera dhe më thonë, nështë ta s'ka me konë bashkëpunim bje fundit kë, ka me pos kongë ritmike në një balot tashtë masi edhe koha e dimrit pa afruat, edhe qështu. Cili është ma për para në skek? Ne! Okay, kushë për kujdesot për dukjën? Për duken time u përkujdes Linta, është nga Ferizoje. Okay, po do këtë që po vizlon edhe do të në ndryqoj skenën kur delin në skenë. Atër mesajë juve për vitin 2023, cili do t'ishte? Mesajë juve për vitin 2023 është sukses e gjithë kolegve pa dalim edhe me punu së më shumë. Dhe nga unë juroj gjithat mirat, shumë sukses edhe urimet vitit 2023. Gëzuar. Atër të dashur miq, pa humbur kohë, çdo njeri që po vjen, sot i kamera në sy shumë njerëzve, sepse njerëzit tu po duken që janë shumë festiv, po duken që njerëzit janë njerëzit shumë pozitiv, shumë kjo është dita jonë, kjo është festojnë as bashku me shumë gjana të mira, pa ka më mirë kur organizojnë produksionin Zimi. Mos e ndjeni kanalin. Që shokohan viti 2022 për Ismail? 2022 da kohan pak ma e zënd me sezon, po 2023 da është orë shumë ma bukur, shumë ma perfekt, interesimi është ma i malë, edhe juroj gjithë kolegve të mi punë suksesit sa ma shumë edhe gjerimet që janë duke i borë sante suksesit gjithë juroj. Faleminderit shumë, cili është mesazhi yt për vitin 2023? Mesazhi jam për 2023 është punë sa ma shumë edhe shëndet, shëndetje është në parë, si të kanë shëndet, kanë punë krejtë gjithë dhe i kanë, skena është shumë bukur, edhe të bëtë kështë bukur është shtremë. Faleminderit, une nuk jam për kujtes për ishin që është kanë thonë, po i na për kujtes vetë, ku është për kujtes për ti? Për mu është për kujtes për familje em, e pora në parë, edhe jam përkujdes punëtorët që punojnë studiet e Zimi, përshëndes shumë, kam bo një punë qëllqyër, edhe atyve sukses sa ma shumë, edhe i përpëndirë. Atër të dashur me që na pa humë burko shkojna me këngëtarin e radhës, për juve ju mbetet, mos të ndroni kanalin asesi, sepse gjanat e mira ndodhin të këne, shihem i pasak. Na po shkojna me shqivën, ku po do me na i këshive? Përshëndetje. Që që të kalu sante? Mirë, sa erdha, mirë. Mirë po do këtë. Që që po të do këtë puna e produksionit Zimi bashk me mu? Si gjithmonë shumë mirë, veç kësa i here, këtë vetë është ma special, se të kena ty, ma spari edhe krej tjerta. Oke, faleminderit shumë. Shqipe shumë mirë po do këtë edhe pse veç në ftyrë po qomi. E për më shumë, atër e të presmi të vishë në skenë. Atër e shimi pas pak. Tu kalu Argenta. Super. Urime viti 2023 dhe çka thu për gjithë dëgjuesit e televizionit tonë, shqyqësit? Vit suksese, shëndet, e vë dashni sa ma shumë për krejt. E bukra e ka vetëm një emër, a i emër i nana. Kalu është i mirë se zguzojnë amë të marë. Shto, falim dirit. Do këtë Argenta Selimi sa po e përfundoj. Për shëndeti Argenta. Qush jeni? Kush ka i quni me të panë? Isha në regji edhe duke ju po juve atje, thash hua, këte janë ata. Thash mirë, keni shkëllqy sante. Qom, faleminderit shumë. Argenta, kusho për kujdes për duke në sante? Familjarë të me. Bravo, po ku ka ma mirë kur familjarë t'i kena afer, kur një familje prej krejt këntarve, rjevin të Argenta Selimi.
Ti çka bëj inshallah ide me ato pana do mundal na hera hiç. Pak atmosferë më mundu me bë diçka. Më mundu me. Je djali më i suksesshëm që unë kam pa ku do të shkoj, dhurojna pozitivitet. Ai kam flokë të mirë. Pak drevat e mëdhoja po s'ko lidhe, mundesh më shkurtu. Të dashur miq, çdo herë Ardiani më thot një vretje për flok, një vretje për çup, sepse Ardiani ne kena edhe frizer, edhe shumë i mirë, bravo. Shumë faleminderit. Mesazhi juve për vitin 2023. Sa va shumë shëndet, dashni, suksese për gjithë ata që janë këtë pozitën e këngëtorëve, aktorëve, këto sanë suksese të kur mos ju ndalqen. Bravo. Atje. Sa ma shumë pun, edhe nga të familjes që shënisë, edhe ma... Pra pun, da o zemrën, urime 2023, urime. Smi me gjetë fjallë, me shqiptu, se kush mundet me ardhë, po kush tjetër mundet me ardhë, dhe atë këtinve fjallëve të shumëta, që s'mund t'i thuri për atë person, sepse është një person, legendun e thamë, është një person e cila ka do që të shkon, s'jel, gjallëri, dasëm dhe shumë gjanat mira, pa jo, kush tjetër mund të më qenë, për pos, Laura, për shëndetje Laura. Më bërtet që farëzit. Volëm të shumunën, krej ke fonita, ne? Laura, Allah i la lodhë është najherë. Jo, Laura është e palodhshme, me punën që e bëjë du shumë edhe normalisht që s'lodhë. Ka e merë Laura këtë pozitivitet? Po, nashta përshka që jëmë ritme që të profesion edhe e du shumë, normal, kër e donë punën edhe pozitivitetin e ki në takë, kështu që pak e kam edhe trashegune prej nanës, kështu që... E vërtet, unë e t'vje dhe ka pak Laura, sepse edhe unë e t'këshyri Laura, kështu që edhe unë e t'vje dhe ka pak, edhe unë e shumë pozitiv, sepse du t'jam sëpër t'i pak, edhe s'du t'lodhëmi kur. Laura, sot i ke në sken, sa vajza? 16. 16 vajza, pa akoma mirë, se kur qëkon Laura dhe t'urdhëron shumë pozitivitet, Laura është në dasma, Laura është në fejesa, Laura është në henge familjare, Laura dhe për vitin e ri. A ka lezat vitiri pa devë? Ska! Laura, ka lindi ideja sot të keni dy pëtëpuri. Kështë i bani dhe nga lindi ideja që ti bani dy pëtëpuri? Na realisht kisham i falenderu produksionin zimi shumë, se hopat e parë dhe pëtëpurin e parë shumë i kuqit e kam bo me këtë produksion. Edhe kena vazhdimisht do me tonë me kom pjese gjime vitit rip me produksionin zimi. Falenderoj dhe Zimin edhe Jetonin shumë, janë bashkëpunëtorë shumë të mirë. Ideja gjithmonë ka qenë diçka risi, do me thome pas për çdo vit. Këtë vit, së kur çdo vit tjetër, unë jam shumë e fjallës në atë kuptim, bashkëpunëtorët nuk i ndraj shumë. Kisha mi falendru, do me thonë, përveç produksionin Zimin edhe Labinot me Zinin, i cili me bë një punë të palëllshme edhe me shumë nerva me neve, se duhet shumë kohë edhe shumë unë më marrë me neve. Kështu që këtë pëtëpurin e dytë e ka shkrujt edhe Krishniki Avdiu të këshkruci. Falenderoj shumë, janë bashkëpunëtorë shumë të mirë edhe kjo është. Pse Laura mbrapa kamerave? Të njëjtën pyetje ma bujnë krejtë se kongë të vojzave në studio i këndojon. Edhe shumicën e rosteve, më tojmë pse ju ti për para. Unë, kërë e konformu grupjen e Shami Kuqeve, realisht jem kanë, dhe me thonë, Shami Kuqeja jam unë, edhe Shami Kuqeja që i këndoj dhe kënë kjam unë. Mirë po, du t'ju ja përparësi vajzave të reja, se Laura është rritë me profesionin e valeve. Mirë po, e ka kry atë procedurën ose periudhën e vetë, dhe me thonë, gjatë viteve ma herë, kërë jem kanë edhe në skenë. Laura mrapa kamerave është Laura që donë me kanë, edhe kështu që aty e gjej vetën, pa marë parasysh që edhe i këndoj shumë rast e ko që ma bojnë të njëtën pykje, pëse ti ju në skenë, mas edhe pi këndanë. Kështu që në regull e na, kështu në njëna mirë dhe ratë edhe këtë pjesën të temë. Oke, mesajët për vitin 2023? Shumë dashni, shumë shëndet, shumë pare, gëzuar. Oke, gëzuar, Laura, knasi për mu t'jesh pjesë e jam, ja. Punë të palodhshme, qysh keni t'u kalusë? Mirë falinderit për ftesën dhe për shëndetin. Apo keni punë? Krejt ka pak. Mesazhi yt për vitin 2023?
I oroj krejtve, krejtve të anë të mirat në bot. Te? Gjithat mirat njetë, shëndet, tatë, në turin. Është knatësi kur i marë një intervjist persona që janë jashta kamerave. Iktë, këtu ikë prej kamerës. Nuk e di pse, po është knatësi për neve tjeni pjesë e jona. Sepse pa frizer ka dukja jonë është katastrofë. Knatësi për neve është jemi pas. Në këto momente jena edhe këto me shka janë të ba, t'i këshyrmi, shka janë të ba. Dikush po fol në telefon, dikush po rrin, dikush po pi kafe, dikush po derë, dikush zdi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbrëma. Që shi do kalu da fina sonde? Mirë shumë, mirë shumë. E, përshëndetje. Përshëndetje. Që shi do kalu sonde? Mirë po kalojmë të këshyrëm vazhdim. Oke, okay, jo keni një bashkëpunim, apo? Një e kemë se vjetë. Keni diçka pritë diçka risi, diçka për vitin 2023? Po i kemi një potpori që i kemi përzgjedhë disa kongë që na kam pëlqy bashkë me Dafinën, besoj që kam i pëlqy kretën. Të dashur miq, erdhi edhe një vajzë me plot sharm, me plot dita sot kë ka bo taman yllë. He, shkurte, hajde moj shkurte, hajde, përshëndetje. Kam shkurta. Shkurta sa në Gjermani, sa në diaspor, s'pi të freki me em në një shtetet, kamos. Shkurta e dhe në Kosovë. Shkurta, qështë ishte vera 2022 për ty? Vera, me tonë drejtë, në shumë e nëzejtë u konë, më zëpare, po miru konë shumë. Qka presim nga shkurtja adhuruset të? Këtë vetë presim shumë, kam bashkëpunimet ndryshme, normal, mas pari bashkëpunimin që e kam është me motrën, vjollëcën, pas ta edhe me kolektje. Që përkujdes sot për dukjen tonë? Sot për dukjen tonë, për fustanin është përkujdes në Ura Fashion, Ferizaj, ndërsa për gbimin, da finin e sire. Seriozisht edhe ti edhe vjollëca edhe kreti ju po veshni shumë mirë, jeni vajzat ma të komplimentume për dukje edhe për veshje. Mesazhet për vitin 2023, cili do ishte për gjithë dhe gjusit tanë? Mesazhi im do ishte i përshëndet gjithë fansat këtu që janë. Inshallah kanë shumë fat shëndet, gjithat mira, që presoj që 2023 ka me po një vetë edhe ma i mirë edhe ma i mbarë për gjithë njëve. He, këto fjallë të mira, po kush mundet me najpru këto fjallë të mira? Për poshtë kur të asilimi, e ju të dashur me që mos e ndroni kanalin asesi, sepse gjanat e mira ndodhin veç të na. Hajde, të dashur me që, ja praja kam një personi cili jam të desht me intervistu, sepse kodë që shkaj, më delë për para. He, qështë, mirë për ndjerë të, alo, qështë për galan? I konkret, po nuk e di pse po i kempi kamera, kur kamerat në skeni, rokena dhe këta njerëzi, po nuk e di, që shqecimi? Bukur shumë, po e shoshe e një bukur, atmosfere mirë, impozante shumë mirë, po më pëlqenë shumë. Bravo, me zime qa pritmi për ty, për planet tua për vitin 2023, sepse 2022 ta ka qenë, po fillojmë sot, po startojmë sot, po mbojmë sot, po bojmë sot, nuk e di se qka është, e ma gjënësisht në spjegon ti? Po, si viti 2021, si 2022, edhe viti 2023, ma mërmenë që tash, po shpresojmë se gjithmonë shpresat të thojnë dhese fundit. Den, unë si cim, i kom diso projektet mija, tash e din tani më kretë për projektin madhorë që këna e bo, po së pëdu me përmenë amën, se nuk e kemi të liume për shkakt kriterëve që kemi, është një event, big event që këna e bo për herë të parë në Kosovë, aja le të mbetet më po, ata është në vjem bitin arshëm kismet, dhe po besoj edhe shpresoj, jo vetëm për projekte amin, po besoj edhe shpresoj edhe kretë këngëtorë që janë, ata që e meritojnë, edhe ata artista tjerë që e meritojnë, që viti 2023 me qenë so ma i mirë, po 2024 ta edhe ma e mire. Okej, okay, shpresojme edhe ne, kështu që cem mesajët për vitin 2023. Mesaj zhjem për 2023 është si çdo herë që kom pas njëtë një mesaj që ne shqiptarët bashkohemi njëherë për gjithmonë, t'japim dashuri një një tjetërit, sepse përveç dashuris dhe mendimit pozitiv nuk ka sen më të fortë.
kur ta dojmë njëri tjetrin, pa e urrejt, pa i note, pa paragjykime, ta dojmë dhe ta dojmë shqiptari shqiptarin. Që kjo është shumë rëndësi, kur ta dojmë njëri tjetrin, na e me dhe matë fort. E vërtet është, faleminderit Cimi që ishte pjesë e jonë. Faleminderit edhe juve shumë. Shkojna pra me një intervjist shkurt të kushtrimi. Përshëndetje, si e përshëndetje, perfekt. U ka lënë? Mirë. Mirë që të konftonë ty. Është dhe hera pare jemi atë që marrin një intervjist, kur të jam une të punu një intervjist, të marrën një intervjist. A bu hera pare jemi, është që më dodi sot. është një ekskluziv, faleminderit që është nasi. Do me thonë, une kukna që që veçantë. Hera parë që t'ka marrë në intervjist një femëla? Normal, jo një femën. Thash ku t'jam une t'u bëdhon intervjist, t'u marrë intervjist. Po që se t'a vjedhë në punë, në kushtrem. Shpo ka lënë këto? Shta t'jam skeptik. Perfekt. Një angazhim shumë i madhë, një punë e palashme, ndaj qunave, produksioni zimi, gjithë shka vë të shku perfekt, si pas mendimi të emë është fjalla, gjithë shka e bukër, sepse e bukëra ka vetëm një emër, e jemër i nana, produksionit zimi. Tash jenë nana, sepse sot jam me produksionit zimi. Normal, përshëndesim. Kështëra me ta po një pyti, është të thjeshtë, a me ato, a pa ato? A me ato, a pa ato, qka? Po, qka te? Edhe me ato mirë, po edhe pa ato mirë. Bravo, kushtrem. A të më diqka, që në më ta baj një pytje ty, nëse e kini mundësi, asë një anë mundësi, nuk është mundësi, me cilë mundësi e kështë kërë unë në pa mundësi për me banë. Nëse më kishar mundësi, a me mundësu, mundësisht e kisha mundësu, që atë mundësi, me manë. Ja. Të është, e kom ditë bëra, nëse, kushtrem, a kishe përshëndit dikën, kështë të veçantë, shtash, që të më minte? Sot e kësha përshëndet këtë familjen të emë, sepse sante është ndrimi motëmoteve, unë nuk jam atë me ta. Edhe pre neve urime vitiri, sepse do t'jena bashkë nesër, kështë që më stavnin. Kismet, qau! Hajde, qau! Kaqusha, përshëndetje. Përshëndetje. Qështë të kalu sante? Sante po kaluj në shumë mirë. Një intervjist... Edhe skena dhe gjithë shka është mirë. Një intervjist e papritur, po gjana spontane i dubre. Qashtu gjithë mund gjana spontane janë matë mira. Atere nuk po t'lodhi shumë, dhe ishta më thonë shumë mirë po dokësh. Kusho për kujdes për dukja në tane sot? Lindita Elshani, cilin e falenderoj shumë. Ndërsa për fustanin është Teuta, cilin e falenderoj nga zemra. Po duke është për mrekulli sante e yllë, pas pak të presmi me intervjistën tjetër jashtë, që që veç kaloni mirë. Faleminderit shumë. Ja pra tash, Dafina sa po e ka kry performancën e saj, atër e presmi Dafinën këto edhe me një intervjistë shkurt. Thamë ke lodhë sot me intervjista Dafina. Përshëndetje. Përshëndetje Dafina, që të kalu sante? Po kaloj shumë mirë, po knaqëm. Kjo është rëndësishme, kur njerëzit vinë këtu te na dhe kënaqen, te na kjo ka peshë më shumë se çdo gjë tjetër. Po është atmosferë shumë e mirë, po ndihem shumë mirë. Po ju ku ndjeni mirë atëre na çka kena mos mundje mirë. Të dashur shiqus, kjo nur është e pa mundsh për mos më duk mirë. Kush e për kujdes për lukën të anë sante? Për duken time, për grimin, Tina Magjuni, Beauty Studio, edhe për fustanin, kreator Jami Trovic. Sa mirë, po duke është yllë sante. Mesazhi jot për vitin 2023? Mesazhi, ju dëshiroj shëndet, gjithat mirat, mbarësini jet, duani vetën, duani familjet e juaja, paqe, dashuri, gjithat mirat për vitin 2023. Na të cit jesh me neve, gëzuar. Ja pra të dashur mi që pi presim edhe një qift, një bashkëpunim, s'po di se që kam i gjithë fjallën e duhur për mi thonë, hajdi, e, që shini të galu? Mirë shumë, falimderit. Shumë mirë, falimderit shumë. Knatësit ju kam unë e sante një intervjist juve. Falimderit është gjithashtu dhe knatësia imja. Keni bani duet sot? Po, i kemi bani duet bashkë me Adnanin, Adnan Kamberin. Adnani ka pasët shumë duet. Po, me të vërtit, së kumë pasë shumë duete, Se për shqyqës zotit, ishalla do të përqenja dhe kam publiko, bese që... Adnan, a është viti duetev si vjet, apo gjdo vjet je kështo? Thuja se gjdo vjet, amos si vjet ma shumë ka pasë, ma shumë dueti kom pasën.
Bravo, njihen je si këngëtari më këngëtar, tash po foli për dytë. A shkoni edhe na përdas ma bashk? Po, nga një erë dhe bashk shkojmë na përdas. Shkoni pak shishin. 50-50. Kush merë ma shumë? Dhe bakshishi aty kret njët, do me thonë bakshishi është i kretve, edhe që ajo që datë kret njët. Në i 50 që me shti kështu të këmisha, të zakonisht ku t'vjen atë nani, masu i t'kryo dasma, vjen pikathe dhe i hek 500 për këmishës. Ma merë mendja, me sa të një atë nanin nuk ma merë mendja. Pak shaka për publikon, sepse Adnanin dihet që është një djalë shumë pozitiv edhe na knaq me zanin e ti edhe me performancën e juve. Kështu që është knaqësi për neve, që di është mesazhi juve për vitin 2023? Mesazhi im është i kësharu gjithve shqiptarve kudo që janë, gjithat mirat, lumturi, harmonin familjet e tyre, gëzuar 2023. Knaqësi për neve t'jeni. Faleminderit shumë edhe unave gjithashtu. Gjithë shqiptarët kurdo që janë, ju uroj vitin e ri, ju uroj shëndet, gëzime dhe gjitha të mirat, gëzuar 2023. Gëzuar edhe për juve. E, përshëndetje, që shini të kalu sante. Krenarë treta herë që i na të bëjë intervjistë me ty, sante jenë që ndë domendje, se me gjithë këngëtarët ke bashkëpunime, atëre, shuës që këngëtari më i kërkum për i kret njëzve tjerë. Falënderit shumë për të fjallë, kemi pauzu mjaftë, shtu që tash kemi qa me dhonë për publikun, në kanë prit mjaftë në kohën e pandemisë, në kanë ujtë me punu, shtu që duete me artistët të reja, duete i ri me Dafinën, shtu që dhe... Dafina, përshëndetje! Përshëndetje! Sante për duke është yllë fare... Shumë nuk do... Nese për... Jojo ti gjdo herë... Dafina da utin me pa edhe në furt bukës, të shku me blej buk, kjo ka mu dok mirë, sepse... E ki ashtë në zojë! Për mu kujdeset gjithmonë arpë në Ralion që dhe në përshëndes shumë edhe i du me shpirtë, hajmë dire. Nga lindi ideja të bani ju dy bashkëpunim? Ideja u konë e dyve, do me thonë që na një jemi shumë ma herët edhe ape bojna edhe e banëm për ka dollë diçka e mirë. Besoj që ka dalë diçka e mirë, unë e psa për e ndjeka edhe thash kur do dalin këto dy piskeri edhe ma shpeti i marrin intervjist sepse ishte knaci për mu. Besoj që jetë për vitin 2023? Besoj që jem për 2023 në kishme qenë, ishala ka me shku gjithë që ka marrë e mirë edhe njështë dhe me zvetit sa ma shumë dashnija dhe respekt se ka humbë respektit dhe dashnija. Krenar të? Mesazhi jenë për krejtë shqiptartë, mas par janë të kenë shëndetin në në mbom botës, ku dhe që jenë, t'jenë pranë familje tyre, t'i gëzojnë të mirat, mës t'kemi ma pandemija, mës t'kemi gjanët këshia, t'kemi vetëm të mira, sepse shqiptartë e meritojmë edhe së shpejti me një bashkim, pse jo. Bravo, një intervjist bombastike, atëre shpresoj që të kalojnë asante sa ma mirë, urime e vitin e ri edhe juve, të dashu shikus, bosë ndroni kanalin asësi, sepse pas pak vjen një këngëtar tjetër dhe kush do t'vjen, juve ju mbjen të ndiqni pas pak. He, përshëndetje, thatë që nuk do një intervista, po nuk më një më na ikë neve pa intervist, sante. Po shkëlqeni sante, ku shë përkujdes për ju sante? Veç vetë, pos. Që dhe është mesajë juve për vitin 2023? Shpresoj që të jetë sa më bukur, gjdo se në regëllë dhe përshëndetje këtë diasporën. Mesazhet. Dhe unë i përshëndes të gjithë edhe sukses e uroj të gjithëve, uroj tjetë edhe një vit sa më i mbarë. Oke, nuk do t'jë marko, atëre faleminderit për intervistën. Të dashur mi që jetë pra tash për presë, mi vloj e motër që ndresën edhe Arianin. He, që shkallu të sante? Mirë, keshëm pak një rrugë gjatë, po më rëndësi kemi mri. Bravo, prej kujtë për na vini? Prej i stokët. Rristoku të rrugë e gjatë, bravo, kujtova për i Gjermanisë, Arjan. Përshëndetja dhe juve. Mirë, super, pa kena pas shumë angazhime këto kote fundit, po që për mu sonë të shumë e veçantë këj projekt, përshkak që është
projekti parë që e kena si vlla dhe motër, edhe prandaj është ndër projektet mas, me më dashni që e kombo. Okay, kush e për kujdes për dukjen tënde son? Jefi jam valla. Mas mirë të gjithë janë njerëzit e sinqert. Edhe si Jefi, apo normalisht gjithmonë. Bravo, kështu po doki perfekt. Cilat janë planet e juve për vitin 2023? Planet tona janë sa ma shumë punë, qyrshë e tha që ndoj sa kemi këtë projektin e parë si vla e motër, nuk e kemi nërmen më nalë me veç me këtë projekt, kemi edhe projekte kështu sëllë, dytë, po shohen vitin 2022, betë të shqirë. A kime kanë gjithherë bashkëpunim me vlajnë apo jo? Realisht na jena si solo këngëtarë, se cilë e kërë rukëtimin e vetën të amin, po pa tjetër që do bashkëpunojmë gjdo herë, sidomos projektet që i kem ma të veçantacion si kjo pa tjetër që do jem pjesë e projekteve të njoni tjetërit. Për ndryshe sa i përket planeve të këti viti, kemi shumë plane, kemi punu shumë dhe shpresoj që ashtu qysh kemi punu edhe me pas sukses shumë. Sa gjive për vitin 2023? Vesh shëndet në familje, punë edhe suksese. Faleminderit. Sa ma shumë dashni me i dhonë njoni tjetërit, se kemi kërkon për pas shtyre njerëzve që na rrethojnë, një fjallë të mirë, kaq. Shionë e sonë të skenën e tonë, sepse gjonat e bukra ndodhin të këne, e jo pas pak me dikën tjetër. Përshëndetje Vlero, që shje duka lu sonë? Mirë shumë. Vlero, t'kina po me një ritëm tjetër të muzikës, i në mësu Vlero me balada, Vlero tash, po Vlero jeshtë edhe na përdasma. Po, kamën si, po pse jo. Qysh kalove sante, të pam gjatë performancës tane, duke perfekt gjithë shka. Faleminderit shumë për komplimentin. Mirë kalove, është një energji tjetër e këngës, edhe pak atmosferë, është viti i ri, edhe kështu që shumë mirë po kalove. Okej, okay, Blero, pas pak do të shihemi këndin tjetër me një intervist pak ma gjanë. Edhe pse u banën do minuta që Blero sa po e kryti këngën e vetë, Blero, përshëndetje, qyshje? Mirë. Sonde po duk është perfekt. Faleminderit. Me shumë pozitivitet, me shumë sharm, me shumë ritëm, Blero sonde na ke knaq. Faleminderit shumë, knaqësi jam. Faleminderit për këtë urim të mirë. Faleminderit. Blero, kush po kujdes për këngën, nga lindi ideja, qysh teksti, gjithçka sepse shumë shpejt e mora lajmin që je pjesë e jona. Për këngën, këngën e kumba unë, Marko dhe Alandi, janë dy producentat që vinë nga Tirana. Është realizu këtu në Prishtinë dhe gjithë në studio e kemi një ekip shumë i madhë, po e kemi shumë tekstin bashkë, energjin bashkë dhe i kemi komponu bashkë, kështu që këtë kamë në kryrë realisht verës, por ta që ka ardhë koha. Bravo, Blero që apresmi për vitin 2023 prej teje? Shumë punë besoj, energjit mirë dhe jom shumë falenderuës dhe njëve që më përkrahin dhe besoj që nuk dhe ishë gënjekë. Mesazhet për vitin 2023? Rrinë vetë vetja se ma mirë s'ka. Ua, wow, këto fjallë të mira, po kush na i dhuron për pos Blero? Faleminderit Blero. Përshëndetje mentor. Përshëndetje. E ke kallë sa ndë skenë? Jemi mundu me atë tonë. Ja dhe ideja të bësh bashkëpunim e lapë. Po, ishë një knatësi e modhe kërë më thanë që kemi mbo një projekt e kemi një kolash kështu për vitri, edhe pranuva me ptesën me shumë vullnet. Që shokan vera 2022 për ti? E ngërku me shumë. E mesajit për vitin 2023? Shola bëhet ma mirë se si vjetë. Urojna një ditë në barë, urime vitin e ri, gëzovar. Ja pra të dashur mirë që jena me Ezon. Ezon, që shkallove sot? Mirë shumë, faleminderit. Kështë këllqynë performansën tane, se e pamë, ishte perfekt. Kështë kujdes për lukën ta në sante? Faleminderit shumë, për lukën Liva Studion, so arek, gjithashtu për fustanin është për kujdes fatë gëzona, so arek, të dyjat. Që shokon viti 2022 për ty? Shumë viti mirë, shumë viti mbarë, gjithë që ka shku super, ashtu që edhe kom mendu, që që super. Mesazhet për vitin 2023? Shumë fat, shumë dashuri, shumë lumturi në çdo familje shqiptare. Ju uroj shumë suksese së cilit që mundohet në profesionin e vet. Gjithat të mirat. Urime viti 2023 dhe nga une. Faleminderit, urime dhe juve. Faleminderit. Suksese dhe juve.
Përshëndetje Shkurta. Përshëndetje edhe ty. Shkurta, qysh ishte viti 2022 për ty? Një vit shumë i bukur, i mbar, shëndosh, mirë, mirë ka qenë shumë. Nga lindi ideja të bëni duet për vitin e ri? Me Labi nuk është që se kena mendu të kemë një kongë bashkë, mirë po saj përket tash ti momentit ka qenë produksioni Xhimi, i cili nga ka bo një ftesë të dyve bashkë, ku kam përgatit një kongë për mu dhe Labin, edhe nga ka pëlqy ideja, nga ka pëlqy konga, nga Kreshnik Avdio dhe Artani, kështu që kemi pranu të dy, edhe Xhimi është fajtor që nga ka bo bashkë sonte. Është më ndirë për neve t'jesh pjesë e jona e produksioni Xhimi. Atëherë një mesazh për vitin e ri. Gëzuar gjithve, ishalla një vit i mbar, shëndet e këtë mirat në familjet, t'juja, dhe ishalla ju pëlqen konga. Konga veç nga ka knoq, faleminderit shumë, urim edhe ty vitin e ri, edhe shihemi pas. Ja pra jena edhe me Arktim Hysenin, Arktim, qysh ka shku ky vit për ty? Ky vit ka shku në njërë të mrekullueshme, shpresoj që edhe viti tjetër ka me shku njësoj, bile edhe ma mirë shpresoj, jo veç për mu, por për krejt. Arktim, të kem pa shumë duete me Argjenda Selimin. Po, me Argjenda Selimin zakonisht na jecin gjithmonë mirë projektet, edhe kemi me vazhdu prap me punu, besoj e diqka më mirë. A do presim edhe bashkëpunime e dikan tjetër apo vetëm? Po, gjithsesi. Mirë po për xhirime kemi pas vetëm 2 pika, po në VM kemi me pas edhe bashkëpunime tjera, sigurisht. Cili është mesazhi yt për vitin 2023? Vitin 2023 shpresoj që shqiptarët mi po gjithë sa më mbar, sa më mirë, shpërndani dashni, urrejtje, mos shpërndani vetëm dashni. Okay, faleminderit, ishte kënaqësi që e bashkëpunuam bashkë. Ju faleminderit shumë edhe juve, natën e mirë.